na Hajbila vjen. Po që 2014 makinë me ishminisën e brendshme. Nga Greqia në Shqipëri. A kam? A kam kështu pretendon për një një minutë. Rap të parë, përdorni etikën dhe mos vazhdoni lojën e kazanit. Të manipuloni, të përdorni shpifje. Un ti moj vajz nuk je e prokurore që të pyesësh mua kështu. Un do të shkoj në prokurori dhe do të përgjigjem për çdo gjë. Jam fare i qet, jam fare, jo nuk kam qenë në prokurori dhe jam e gatshme të shkoj në prokurori. Nuk më ka thirrur njëri akoma.